Lagja Nën Tereza, në qytetin e Lezhës, që mban emrin e shenjtorës shqiptare, është populluar pas viteve 90, ku shumica banorëve janë të ardhur, ndaj edhe shtëpitë e tyre ende të palegalizuara. Po kaq edhe varreza private zgjerohet çdo ditë, ndërsa banorët thonë se përveç se është kthyer në biznes, është kthyer edhe në një burim konfliktesh. Këto janë bë në mënyrë private, këtë shteti s'ka vënë dorë shteti në këtë punë. Po e blejnë, e blejnë një fjalë. Shkon deri në 1 milion lek. A vështirë me gjatë se ka shumë njerëz që vijnë për të kërkuar dhe nuk ka vende me fjalë. Atje kam shtëpinë unë, kam gjithë me varrezat me fjalë. Shpata me ashtu tokë shtetit më thoshin s'ke drejt kërkosh asnjë gjë. Tu janë shtetuar në shkollë bashki, e u thëm se mos mi bën këto çuqe burrën. Këto i bën si i bën. Vajza ime se kam shtuar 18 vjeçë, nuk del më shku ke bën ja. Për i frikët tuas janë shate. Kanë ardhë i kanë vënë bashkë ndër shpesë, kanë pojtë në shate, kanë ardhë i kanë vënë. Vërëzat, shumë problem janë, se ka qafrë shpesë, shumë problem janë. E a fëmija kanë frikë marë natën. Nisur nga shqetësimi i banorëve të Lagjës në Nën Tereza dhe kërkesave të shumta, drejtuar pushtetit lokal, ende nuk ka një përgjigje. Mbetet e paqartë zgjidhja në këtë lagje, ku shitet e blihet tokë për varre, ndërsa ende nuk ka nisur urbanizimi dhe sistemimi zonës.